pa tjetër të punojmë të dy palët, mënyrë që të asigurojmë një jetesë më të mirë, ose të bëjmë pak një jetë më të bukur se gjithë se cili nga një jetë kemi. Po që me thonë unë që burin e kam pa punë që janë 8 vjetë, 9 vjetë farë, basin të ardhur, tash duhet ta lë atë dhe nga rendë mas të ardhurave financiare, ose dikë që të ma ofroj mua atë komoditetin, jo, ne jetojmë, punojmë, mundohemi të bëjmë një jetë më të mirë dhe të shkollojmë fëmit. Qenësoria është ndërgjegja e pastër edhe ideja se sa e donat njeri dhe sa je i gatshëm të bësh për njëri tjetrin.